Gulagu, është Gulagu kjo të merret? Nëse Pandeli Majko, se po marrim Pandi Majko se në bës i Lipe Shtogu, që është mbrapa listës. Nëse Pandi Majko merr një vot më shumë, pra, Sehersi. Sehersi kualifikohet. Cilin nga 18, atë që është më i dopti? Ai më i dopti. Më i dopti. Jo i fundit. Jo, ai më i dopti. Nëse ja, nëse të gjithë janë barabartë, merr atë të fundit. Në rast se nuk është grua. Po. Sepse në rast se e para mbi vijën e kuqe do ishte zonj, atëherë do më thënë, edhe po mori votat, burri grad nuk i skualifikon, do skualifikon vetëm burrat. Burri nuk skualifikon një grua. Burri nuk skualifikon një grua. Gruaja mund skualifikoj dhe një burri. Teorikisht, Pandeli Majko mund skualifikoj Ervin Bushatin, Arben Ahmedajin, Ulsi Manjin, Arben Plumbin, Toni Gogun, Etjen Gjafajn, Gjemal Qivalin, Fidel Yullin, Alqi Blakon, Eduard Çalcin. Grat jo. Ndërsa grat mund të mundin burrat dhe grat. A grat kanë dy mundësi, burrat kanë një mundësi. Do të thonë në rast se Mimi Kozeli merr po? Mbi Hersin? Po, Redi. Po. Kishe pyetje se pa? Kishe pyetje. Po, pardon, e para punës janë kjo është ndoshta një prej sistemeve më të mira i cili funksionon mbi dy kode. Kodin moral dhe ato që quhet kodi ose vota. Kodi moral do i vënë në siklet 18 të parët të cilën janë mbranda listës se kryetarit partisi cili ja u dedikon numrat për të kualifikuar dhe njëkohësisht tregon se përzgjedhja e tyre ka qenë gabim dhe votat e tyre të cilat nuk do merren në sasinë e 10.000-ve do i vënë në një pozitë shumë të vështirë. Edhe arsyeja dytë është se të gjithë 36 në listë për herë të parë, do të garojnë për se cilën votë. Dhe asnjëri prej këtyre 1-18 ose 19 nuk është i sigurt. Nuk është i sigurt për arsye se nga kjo listë mrapa që shkon nga 19 deri këtu, mund të jenë mbi 10.001 ose 10.100-200 të cilët mund të diskualifikojnë këta të cilët janë nga 1-18.